Edhe këtë të hënë, pa dyshim, mësafiret e mija janë gazetarët e mëngjesit Tribun, Kiki Ramani dhe Iqbali Mire. Mi mëngjesi, vajza, mirë se keni. Mëngjesi, Vjosa. Mirë se të gjejmë. Faleminderit shumë. E këndshme sora ishte solla në fakt, besoj që edhe ti ke mësuar shumë në këtë seminar që ke përcjell, mirëpo detajet, përveç ato që i pam në storie, besoj do të na tregosh edhe më shumë në kuadër të intervistës. Sigurisht, unë e të premtën e javës që shkoj isha në shkollën ASE Consulting, shkollën italiane këtu në Prishtinë, një shkollë e cila përveç trajnimeve të ndryshme e cila ofron për nxënësit e ndryshëm, do më thonë të gjithë të interesuarit që dëshiron të jenë pjesëmarrëse të mësojnë zanatët të ndryshme, ajo po ashtu të premtën ka organizuar edhe dy seminare të cilat kanë qenë të hapura dhe kanë qenë falas për gjithë të interesuarit si studentët dhe qytetarët e lirë që dëshiron të jenë pjesëmarrëse dhe të informon më shumë për ushqimin. Temat të cilin kështë përgjedhur ta trajton të doktoresha biologja Alessandra Pelushi, ka qenë konzervimi ushqimeve, ruajtja dhe siguria, dhe seminari dytë ka qenë mbi alergjit. Dihet që tashmë pojetojmë një jetë shumë dinamike, një jetë e cila nuk na premton do njerë ko edhe për të ngrëm, për të dalë, për të bërë pauzën, e lërë më për të zgjedhë për ushqimet të cilat të dëshirojmë që t'i hajmë shpesher ushqimet e konzervuara. Fakt, kjo është e shëndetshmja, sepse tashmë ka shumë emisione, kemi edhe gjatë gjithë kohës në dorë, telefonat të cilët gjatë gjithë kohës, në përfaqe të ndryshme jemi prezent. Ne jemi informacione. Jemi informacione kaq të mëdha, saqë nuk është që nuk e dim se çka duhet të ham, por thjesht jeta që po e bëjmë, besoj që është e pamundur ndonjëherë ndonjë vakt, pak sa të mos e ha me ushqime të konservuara apo jo. Po thuaj se ushqimet e konservuara në një farë mënyrë na janë bërë pjesë e pandashme, thash ndoshta në mungesë të kohës për mos më shumë me përgatit një ushqim të shëndetshëm, atëherë po jemi të detyruar të marrim dhe të konsumojmë ushqime të konservuara, ushqime të cilat i lëm për një kohë në frigorifer, ushqime të cilat janë i lëm të hapura, sepse nuk mund ndoshta ti harxhojmë për një herë. Nuk kemi kohë. Prapë nuk kemi kohë. Pashtetat, salama, salqiqe të ndryshme, të cilat nëse rinë në ambient, në temperaturë të ambientit, qoftë në temperaturë të frigoriferit, ato e humbin përveç efektin e tyre, dhe më thonë, po ashtu edhe e mbani karakteristika të ndryshme tjera, dhe më thonë, a i ushqim fillon të tjetër sot, nuk është ma i ushqimi cilin e konsumojme dhe tjesht nuk nalën und, po që dalohet edhe në njërë, më janë vetit të shumë të atë ushqime vërësisht tjera tjera. Edhe i da pasaj që i ndran, nuk e ka më atë aromen që e ka pas ma. Me gjithse, e mirë atë mirë së shto ushqimet mos konsumohen fare, me gjithse dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë, para pak kohësh, në fakt i bje në vitin 2015, në muaj e nëntor, nuk e din që se keni parë si lajmë që mishë i konservuar është kancerogen, gjë që duhet kemi shumë parasysh në këto produkte të cilat janë njerës zakonisht të dëmshme, do më thonë, kur e thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë diçka është vërtet alarmante, dhe për të pasur shumë parasysh për të ngrënë shëndetshëm, për të rritur edhe fëmijët tanë, por edhe vetë, sepse jeta vazhdonë, nuk do më thonë që të ashtë i kemi bërë sa vjetë dhe jeta mbaroj, jo. Duke pasur kujdes tani, ne do të kemi një pleqëri shumë të shëndetshme. Pastaj edhe kur dalim për shembull në ndonjë restoran, gjithë dëshirojmë që të mos humbasim realisht shumë kohë, gjithë dëshirojmë që sa më shpejt të na vi ushqimi. Mirë, po nuk e dim rreziqet e atij ushqimi që ne konsumojmë. Për shkak se nëse ai nxehet shumë shpejt ose përgatitet shumë shpejt, atëherë edhe temperaturat e larta ndikojnë, domethënë mos përshtatja e temperaturës në përgatitjen e atij ushqimi ndikon jashtëzakonisht kesh në organizmin tonë, duke dëmtuar sidomos organet e tretjes. Pastaj shkrirja e mishit apo ushqimeve të ngrira në mikrovalë. Po, ngroja në temperaturat jo adekuate realisht. Doktoresha theksoj që mikrobët flenë, nuk vdesin. Edhe nëse një ushqimi cili ka qenë konservuar, apo e kemi hapër, e kemi përdoru më parë, dhe shtim me ngri, pasaj prapë shkrim, sidomos për ushqimi që i ngrim edhe i shkrim disa herë, apo i nxem dy herë ose tri herë që na duhen realisht mi nxe, zhvillohet një numër i madh i mikrobëve dhe i mikroorganizmave të cilat nga një herë asnjë nuk jemi realisht në dieni. Kjo është e keqja të thotë e bakterive që nuk shihen, të thotë ato janë brenda ushqimit dhe nuk shihen. Nuk e shohim vërtet që është e pamundur për t'u parë, vetëm se pas një mikroskop me vete gjatë gjithë kohës. Po, aty do të thotë qëndron rreziku më i madh, se në gjatë gjithë kohës edhe pse dim do të thotë që nëse një ushqim do të thotë është hapë dhe marrim do të thotë edhe një herë ushqimin me të, do të bakterit qëndrojnë aty dhe ne nuk e dim.
kjo është do të thotë arsyeja se ndoshta ne jemi shumë të rrezikuar prej atyre bakterive që janë do të thotë padukshme. Është e keqja edhe asaj që edhe siç e potencove, kjo është jeta dinamike, koha është më shpejt që na e mundson. Mirë, po ju vet, sa i konsumoni ushqimet e konservuara, sa shumë i lini në për frigorifer ato ushqimet e hapura dhe se sa i hani? Sa bëjmë pjesë në frigorifer atu ose në faktikisht në jetën, se ndoshta i mbajmë frigorifer, po dikush ja, dikush si hapo. Po, jo vetëm stafi e emisionit të mëngjesit, po mu igen e edhe tinën, në një gjithë tribuna që në shumicën e kohës e marim ushqimin me veti, mundohem me marë ushqime somat fresta, ushqime jo të konzervume, ushqime cilat në mbajnë mirë të pakton mëngjesin edhe mbas ditën, sepse pastaj nuk po i dihet, po dalim të rena, po ime zërme personaje. Kështu që mundohemi që të pakton mëngjesin me hunger mirë. Edhe e kemi orarin e caktum të mëngjesit. Bas mbledhjes. Sidomos në bas mbledhjes. Në mënyrë që dhe më thënë të jemi të gatshme gjatë gjithë ditës, të mos nga trohemi, sepse shpesher edhe ushqimi jo adekuat, apo oraret e ushqimet të cilat nuk respektoj, ndikojnë si në metabolizmin, po ashtu fizikisht, psikikisht, na vetë shpesher kur na kalon koha e bukës, e mëngjesit, atëherë e shumë që diçka nuk është në regula, po diçka nuk është mirë. Mundohem të marim më shumë fruta, perime, djathra, bukë të zezë. Po, prapë perimet jënë pjesë e jonë, pa perime. Po, e kam vënë re, se janë njërë do më bëjmë pjesë. Mu më njojmë për perime, se këmë të kiki që aki përgatit, i thomë, pa i perime, pak mesh, po perime në qështyshë. Perime të përdyshim që janë jashtë zakonisht. Vjosa, që ka konsumon vjosa? Unë, realisht, perimet bëjnë pjesë edhe të kë. Unë prej momenti që ka marrë vesh lajme nga Organizata Botërore Shëndetësisë, me gjithë se për salqiqe vdesin qikë, e kam shumë të pamundur kësaj që sa e shkoj për të bërë pazarin për shpi, kur kaloj nga frigoriferi, për mëndoj ku janë. Salama duke kam qef, asë vështet asë njerë si kam grë, po salqiqet, më përqenj shumë, po mundohem të luftoj me atë vesin që më njësën e kam pas pa dyshim, salqiqe, vez në sy, djatë ka qka val, edhe hajvar ose diqka tjetër, mirë po nuk bën më pjesë absolutisht salqiqe, do mund sa i takon produkteve të cilat mishi konservuar nuk është më pjesë në frigoriferin tim, ta që jo po bu pak problem se qka doja ham, do mund gjesë është kryesisht ka qënë me këto produkte, ose s'ki se bën ndryshe, ose s'ki qka bën tjetër, thash po me ma që kanë grën gjysh rritan, djatë, qumësht, vez, gjizë, thash do doja ham edhe neve, se bilata kanë jetuar, edhe më gjatë, edhe më shëndetëshëm, se sa gjenerata ajon që pësmurët edhe dhe mëhon janë shumë më pasive dhe se s'ke se ti mos t'i është ndryshë se s'është energji e mira e që merë në ato ushqime, karbohidratës dhe gjitha këto. Ata po, neve jo që nuk i kemi asë edhe këto djathën edhe gjizën sa do të mirë t'a blesh kualitetit mirë, nuk është i kualitetit që ka qënë ndodhë më përpara, për prapë se prapë, të paktën, këto mishrat e konservuar nuk janë më pjesë. Mundohem që sa më shumë duke tuaj shëndetshëm, mishin e bardhë dhe mishin e vitë që do më thonë e kam pjesë të përditshme kryesisht në recetën e drekës, perimet pa dyshim, por blumërat janë ato që më spaku i gatuaj, nuk do më thonë që nuk i di, mirë po, nëjse nuk i di si mami, për shumë dhe si që më të di mama tonë, po edhe nuk është që nuk pëlqenjë shumë, i ha po shumë rallë, edhe në shpiga tuaj. Ndodhë, po, ndodhë që kur nuk marim realisht ushqimin, ndodhë që edhe ne shërbeheme në furë, më ndo një kifli apo gjevrek nuk është shumë e shëndetshme, po që në munges dhe më thonë të kohës për me përgatit diçka në shtëpi atëherë. Edhe buka e zezë, pa dyshim do tjetë, ose ajo integralja, pjesë e pandashme në gjdo tavoline duke eliminuar bukën e barë, sepse mo tashmë të ne dim që gëtuet realisht me ato substancat të cilat e frynja për një masë shumë të madhe dhe realisht të shumë e dëmshme për shëndetin tonë. Edhe nuk e di, në Kosovë ndoshta e kanë atë kompleksin me marë bukën me veti prej shpisë. Nuk është një kompleks i gabuar, një gjë shumë e dëmshme në ratë parë për gjepin, në ratë parë për shëndetin, pas edhe për gjepin, ose se shëndetin është para gjepin gjithmonë. Por që janë të dyja... Nuk është mare me marë ushqim prej shpise dhe me orë... Gjithbo ka merë buk me vete edhe i kam rogat dhe jetën, shumë vëtë mirë se ne e të shkritin. Për një rast, një shoqe të rëgëjke për drejtorin e një kompanije shumë të madhe në Tiranë që tha, unë ko marrë tha shembul për ti që ajdi thot e ka marrë shdo dit buken me vetë, thot e ka përgatit. Një ka pas, dhe thot, milion shatë, po nuk është, dhe thot, që
ai i ka artur të thot me marr ushqim me veti. Po e ka përgatitur në shtëpi edhe e ka marr. Tek edhe gjithë punëtorët, gjithë stafi ke marr shembull prej tij. Në edhe në tribun kam filluar me marr. Në Tiranë, po flas. Ku kemi qenë në shkollën fillore, të gjithë merrin bukën me vete. Të gjithë në shkollë fillore kemi marr bukën, domethënë sado që ke pasur kohë se jo, megjithëse shkolla fillonte shumë herë, domethënë kemi qenë prej orës 8 në mësim. Mirpo gjithmonë bukën e kemi marrë vete. Pastaj filloi gjimnazi që ka qenë ajo përshtypja që na vinte turp për të marrë bukë me vete se shiko se fast foodet po shkojnë të gjithë edhe pse mos shkojmë edhe neve që i thosha mamit jo, mos marr bukë me vete, jeni të rreziti, pas njëri s'marr bukë në shkollë. Se është ai kompleksi i gabuar, po flas i popullit ton kryesisht që të shohim në bukë me vete thonë ua, ua, kjo s'ti vjen. Nëse dikush e thënë ata buna, atëherë kur të shohin tjerë që dikush e ka thyt tabunën dhe ka fillu me marrë ushqime. Po gjithsesi dikush nuk më jep të thotë shembull. Po. Atje është po nëmi një shembull i mirë. Po, sepse është gjithë stafi. Sepse ka ndodhur që për shembull nëse po e zom, un kam marrë ushqime me vete, ka pas edhe shumë tjerë aty që nuk kanë marrë për shkak të kompleksit. Po kur kam vendos që ushqimin do të thon mendoa me tjerë, atëherë automatikisht janë afru edhe ata janë shërbim me ushqimin që e kum servoj. Patjetër. Edhe atëherë nuk i ka ardhur marrë. Patjetër që po është në vesë dhe një qesë shumë mirë. Për shkakun kohën e drekës kur shkon do të thotë ka gjimnazet ose te fakultetet i ki do të gjithë studenta ose ta zojnë prej madh vogjë që janë ndoshta edhe në fillore tash ka filluar të thotë edhe në përshkolla të ushqehen po nuk është ai ushqimi shumë i mirë që ju kish dash do të më dhoni një fëmijë me vitamina me perime edhe ishte do të thotë gjithë random duke prit për një sandwich për një tost është do të thotë shumë e dhimbshme në momentin që ai fëmijë do të thotë ndyr jo. Këtu do thot fillon edhe mbi pesha që jo kanë shumë problem, do thot shumë fëmijë me mbi pesha. Ne shohim gjeneratat e reja të krahasohen me moshën time, me gjeneratën time kur e krahasoj unë vllajën e vogël, është 12 vjeç, ai peshon 59 kg, me siguri 60 i ka për me këto festat e fundvitit. Edhe ndërkohë që unë jam nën e një vajze 3 vjeçare dhe peshoj 62 kg. Gjë që me mosh mos të pyesin, por që është shumë e vërtet fakti që në përshkolla fast foodet janë të shumta dhe ai momenti që del nga shkolla dhe është duke ardhur në shtëpi është e pamundur pa posmori sepse të gjithë shkojnë marrin, domthonë të gjithë shokët e tij marrin diçka për të ngrënë. Është si vezë, do të shndrohet edhe si vezë. Edhe kur vjen shtëpi ai vjen i ngopur, nuk ka drekë, thotë jo, thotë çfarë po has, ha drekun se ha, jam i ngopur. Edhe momentin që ai fillon të ketë uri, është një orar shumë i vonshëm, është mbesë orës 6, edhe realisht e gjellën nuk e ha. Se jo, thotë, du gjë tjetër. Detyrimisht do ha gjëra të skuqura, padyshim që sallamrat, majonezi, ketçapi bëjnë pjesë tek dieta e tij, nëse mund ta quaj kështu. Edhe realisht në unë më bën shumë përshtypje pa marr shembull vllain tim sepse besoj që shumica e gjeneratës janë shumë të bindur te kjo që po them. Besoni që vetëm një fëmijë është i dobët në klasën e vllajit. Janë të gjithë bile vllai im është mesatar po ta marrësh me kilogram në krahasim me shumicën e klasës ti që ne kemi qenë një pllomi tok. Emo. Jo, po flas edhe nga ajo ka qenë njerëzit kanë qenë më vital më herët që janë ushqyer. Janë ushqyer shëndetshëm, po them e kemi marr bukën me vete, çka do që kemi marr, padyshim ndryshe ta bën dora anonas, ndryshe ta bën dora gjithë secili që gatuan për pjesë ndryshme ku ne ushqehemi ndoshta kushtimisht, po flas, mirë po që të bëhet vesë edhe ato kile kur i merr aq më tepër në këtë moshë të vogël, është shumë problem për t'i hequr në vazhdimsi. Po, përveç domethënë ushqimeve të cilat ja i konsumojnë të konservueme që dihet pasohet ndoshta mund të shihen edhe më pastaj, jo, me një hershme, gjë tjetër e cila u diskutu në seminar, seminari tjetër realisht ishin alergjitë në ushqime. Një tjetër shumë i madh. Shqiptar, sa probleme me këtë gjë se duket si popull, nuk kemi problem. Në krahasim me popull tjerë të Evropës ne më duket që më pak. Me sa kam dëgjuar normal. Po, sigurisht, kemi parë që kemi persona në alergji, sidomos në vezë, në susam, në lejthia, majonez kam dëgjuar edhe majonez, edhe majoneze, ushqime të tjera, domethënë, të cilat kanë edhe mjalti edhe produkte të qumshtit. Po që me kujdes të shtuar, mënyrë që mos
mos me konsumu ushqime të tilla dhe produkte për shembull të vezës, në produkte vezës është edhe majonezi. Po duhet më pas jashtëzakonisht shumë kujdes sepse pastaj mund të përveç domethënë problemeve me diarre, të vjellura, me probleme me lëkurën, me skuqe të ndryshme, mund të ndikoj pastaj edhe në kohë, edhe në punë, edhe në aspekte të tjera. Alergji, konsumimi, ushqimet jo adekuat në këtë rast. Ju qika e një alergji në ushqim në njona? Jo, po tisha do kisha më pak kile se këto që kam. Po është interesant se përshamu të po të kesh alergji me sa unë kom të gju, nuk është që dhe thët i merë disa barna se të qika dhe shërohet. Dhe thët, në atë moment që ti ki alergji dhe thët du t'i ndërpritësh ato tazon produktet e qumshit ose majonezin që thamë. Po, janë një sërë faktisht që... Imaginat këtë vjohës alergjin salqicë. Jo, unë, po përta me ke e papasur alergji fare me hosha nga përdorimi, së mos të në fundit e vujta është ajtë shumë, sa që ta shosë zotë i madhë që farë varsie pas kemi pas bas këtyre ushqimeve. Në fakt, ne edhim të gjithë që ushqimet e shishme janë të dëmshme. Ti nuk mund të krasosh një hamburger me një pjatë perime, këtë do mirjet partë, nuk të regoni drejtë. Valla, vjosë, unë hamburgerat, kur njetë nuk kjo. Okej, po, një pjesë e madhe... A dhe ta zonë, një paqet me qipsa edhe fruta po perime. As qipsa, as qipsa. Ta shqitonë, e di që pa ato atë konservumë është shumë... Janë, do më honë, një nga ushqime që preferohet më shumë. Ti merë bësë sondazh edhe pytë në qytetë, këtë do kështë pas qep të hajet parin, ti po flasim për dëshirën, nuk po flasim për të shëndetshmen, sepse të gjithë e dim që të metat e një hamburgeri ose të një ushqimi, ose të një pizza, apo një mollë dhe një tortë, po, një mollë dhe tortë një akash, unë tortën. Apo një mollë me një tortë me mollë. Ose një tortë me mollë do e kësha kombinu, po që të kishte zgjedhje për shumë me së frutës edhe se në copë torte, unë nuk e di, po shumica do zgjidhnin. Duke u bazuar që të mund të e dëshira, jo të shëndeshme. Karbohidratë në gjithmoni të rrhiqim njësë. Ma shumë e vërtet. Që më përveç atyri që kam probleme dhe më dhe me shëndetin, edhe që jam vedi shumë në përpasuja që s'jilin, ose e din që nuk gudzojnë se pastaj vjenë dhere të më shëndetja, apo më e keqja. Ma shumë e vërtet që fëse nuk keni përçtuar diçka në mbritëm në minutat e intervjistës, ishte një temë shumë e këndshme. Folëm për diçka shumë të mirë, besoj që të kemi dërguar një mesazh tepër të mirë edhe shumë të më thonës se gjithë të rishikuesit tanë. Veç me marë pukër me vetë, që shë thonë, se nuk është kur gjo mare. Përgatit një pukër dhe më në më në shpiz. Përgatit me durë tua që ka do që ki, një diçka shumë pak që ki, me vetë. Buk me djatë, buk me djatë, buk me djatë, me vetë, buk me djatë, e ke kujtratë, pa usë dhe lepi një kafe, ose një qaj. Me qaj së do mos të kote eftota. Sigurisht. Oke, vajza, falim të gjithë shumë dhe njerë, zako e misërish javën tjetër, besoj me tema, si zakonisht, keshë më rrënë që si edhe si gjithë do të hanë. Ju përshëndet, falim derit. Ishte knatësi. Rjetën e emisionën do vazhdojmë me një këngë, duke u rikëthyrë në studio, e duke prezentuar më pas story tjera.